Shefi i diplomacisë së Shqipërisë Edmond Haxhinastu tha sot në Prishtinë se kufit e Ballkanit nuk janë të pandryshueshëm, ndërsa bashkimi i shqiptarëve mund të ndodhë në bashkimin evropian. Ai bëri këto komente në kuadër të një vizite dyditëshe në Kosovë, gjatë së cilës po takon udhëhecit më të lartë politik të vendit. Ministri Haxhinastu tha se Tirana zyrtare mbështet fuqishëm proceset politike në Kosovë, përfshirë dhe bisedime ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Unë me këtë rast dua të shpreh edhe mbështetjen e plotë të Republikës Shqipërisë për procesin e negociatave me Serbinë, të Kosovës me Serbinë, si një proces teknik midis dy vendeve sovrane dhe të pavarura, proces i cili jam i bindur do të ndikojë drejt për drejt në cilësinë e jetës së qytetarëve të Republikës Kosovës dhe të Republikës së Serbisë dhe do të japë një perspektivë të re proceseve integruese të këtyre dy vendeve në Bashkimin Evropian. Ministri Haxhinastu tha se Tirana nuk mbështet idetë e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë, duke nënvizuar se integrimi i shqiptarëve do të ndodhë në Bashkimin Evropian, ku është edhe ardhmëria e tyre. Teza për bashkime, për shkëmbime territoresh, janë teza të dëmshme që nuk i shërbejnë as pak, aq më pak i shërbejnë shqiptarëve, të cilët fatmirësisht kanë qenë kohët e fundit, në anën e dur të historisë, kanë përqafuar ato vlera të cilat që ndrojnë në themel të civilizimit përëndimor, që ndrojnë në themel të organizatave të tila, si që është bashkimi Europian. A i tha pas takimit me Ministrin e Jashtëm të Kosovës Enver Hoxhaj se Tirana do të ndihmojë Prishtinën në përpjekjet e saj për shtimin e numrit të njohjeve për pavarësinë e Kosovës. Ministri Hoxhaj tha në këtë kuadër se të dyja palët kanë një plan bashkëqëndrues për vitin 2011. Krahas kësaj, ne si Ministri e Punëve të Jashtme, jemi duke bërë një analizë të veçantë për secilin shtet veç, cilat janë motivet e këtij shteti i cili nuk e njeh ose do ta njeh Kosovën, cilat janë faktorët e mbrendshëm të këtij shteti, cila është pozita e tij rajonale, cila është pozita e tij në një kontinent të caktuar, me që pavarësia e Kosovës kuptohet dhe lexohet në pjesë të botës në forma të ndryshme, dhe këtë analizë ne kuptohet që do ta ndajmë me ministrin, do ta ndajmë me Tiranën zyrtare, e cila po ashtu në kaluarën ka ndihmuar shumë që Republika e Kosovës të merë sa më shumë njohje. Autoritetet e Prishtinës shmangën sot ndërkaq mundësinë e komentimit të arrestimeve të kryera nga Euleksi në ndyshimet për krime lufte dhe urdhër arrestin dhe deputetit të Parlamentit të Kosovës Fatmi Limaj, i cili mbrëmur shpreh i gatshëm të heqë dorë nga imuniteti për të mundësuar hetimet. Misioni i Bashkimit Evropian për Policinë e Drejtësinë konfirmoi mbrëmë se ka një urdhër arresti për deputetin Limaj dhe prokurorët e Euleksit kanë qenë në kontakt me të për të debatuar situatën e tij, meqë ai është deputet i Parlamentit të Kosovës dhe si i tillë ka imunitet. Kjo çështje është në proces të qartësimit, thuhet në njoftim. Ndërkohë, Prokuroria e Shtetit sot nëpërmjet një njoftimi bëri të ditur se nuk ka bazë ligjore për të kërkuar heqjen e imunitetit të zotit Limaj, duke nënvizuar se sipas kushtetutës së Kosovës, deputeti i Parlamentit nuk mund të arrestohet dhe as të ndalohet përderisa është duke kryer detyrat e deputetit pa pëlqimin e shumicës së gjithë deputetëve të Parlamentit të Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.